Sëmundjet e zemrës së rrisin rrezikun gjatë pandemisë. Kjo kategori pacientësh e kalon Covidin me komplikacione, çka e ndërlikon gjendjen e tyre shëndetësore. Të konfirmon edhe mjeku kardiolog në Spitalin Rajonal Omenishani për Parimuço, ku sipas tij kanë qenë të shumtë rastet që kanë kërkuar ndihmë dhe janë trajtuar për pasojat post-Covid, të cilave nuk i kanë shpëtuar as moshat e reja. Ne kemi hasur raste të vështira, jashtëzakonisht të vështira, por gjithmonë në urgjencë. Gjithmonë në urgjencë, tiremi shpesh në urgjencë për të asistuar dhe për të menaxhuar, për të mjekuar këto raste të rënda që vinë në urgjencë. Sigurisht që në urgjencë ne përpiqemi të bëjmë atë seleksionimin, domethënë rastet që janë të dyshimta për Covid transferohen në një ambient të veçantë, kurse rastet e tjera mjekohen në urgjencë. Një pjesë kalojnë në shtëpi, një pjesë tjetër shtrohen për disa ditë, domethënë derisa të stabilizohen. Ka pasur raste sepse gjithë të sëmurët që kalojnë Covid, një pjesë e tyre kalojnë me komplikacione, kanë shpesh luhatje të tensionit, tension arterial në shifat larta, shpesh ankojnë për dhimbje gjoksi. Për dhimbje gjoksi, edhe të sëmurë që pa patur probleme të zemrës na vinë me dhimbje gjoksi sepse janë simptoma në kuadër të sëmundjes të Covidit. Të sëmurët kardiopat me hipertension, me insuficiencë kardiake, me aritmi të zemrës, kanë shumë probleme dhe na kanë kërkuar ndihmë. Një pjesë të madhe të pacientëve i kemi ndihmuar duke i konsultuar me telefon, një pjesë tjetër na vinë për vizitë në poliklinikë, dhe pra, fluksi ka qenë i vazhdueshëm, i përditshëm, domethënë për neve ka pasur jashtëzakonisht ngarkesë dhe tek urgjenca dhe në poliklinikë, po kështu. Ka pasur edhe moshat e reja që kanë pasur dhimbje gjoksi ose luhatje tensioni, por shpesh në shumicën e rasteve këto rezultojnë që të jenë në kuadër të Covidit. Te kardiologët, numri vizitave ditore gjatë kësaj periudhe e kalon shifrën 20 që janë të planifikuara, pasi prej tyre asistohet edhe në konsulta nga mjekë të tjerë.